Po i tjerë, po i tjerë, po i tjerë, a vashirë. A vashirë, se ka marrë me dhurata unë sëndë. E, qëfar dhurata? Po normalërë, ka marrë me super dhurata. Qëfar dhurata, hajde? Ha? Qëfar dhurata, hajde? Po i tjerë, jo, kë vris një ujherë, ha? Në me regulli, ha? Po i tjerë, më normalërë, që kujtovi. Te i tash na kem të vullë për regulli që zbash. Kë vret ti, ha? Apo të vrasë ti, këtë të vrasë. Për çka, qysh me revullje? Këtë gjujmë, dë gjuj ty apo ty, këtë gjujmë. Për çka, për dhe me ndaj mesaj që e femrën dhe posë revullja, qka problem? Po normal, marë, normal, mesaj që normal një më një është që të do një gratë, të do një femrat, më ku ka, si pa femrën s'ka, më ku ka. Shpijet i moshë. A mi folë pasi shoq? Se ka lu. Se jërda këshu. Dar në kitë janë njërë për Serena. Jërda si gongo. To e mush, ma njeti. E mush, po jemë burria se loja që. A ti e musha? E loja. Na kena menu që e mush dreqi. Kush e mush dreqi? Me vërte? Serena, falim dhe shën që jërë. Falim dhe ty. Ta Serena është taguja i një bo. Mirë se jërë. Jena bo të dy. Rrët, ka goja, i të dy rrët, ta shenat e dy rrët, apo të përqen skena? Apo të përqen skena? Shumë e bukur, më përqen shumë. Njerës këtë në studia përqet, kena do më thonë... Po ma shumë ka përqyja e kamarmanja tje. O, laçka manë, kjo laçka manë. Edha i më përqen. Ajo është bëjë mirë. Edhe kjo është i mirë, po? Ja, ma laçka manë, se kjo laçka manë. Ta e është bëjë mirë. Kushtë bëjë mirë, ej? Pa, e është bëjë mirë. A ta puthira, ma? Jo, jo. Ha, veqë i herë, veqë i herë. Ta vera? Hajde. Cine pusë, këta pukët? Ja, se që të rinë, që të rinë, po dhe. Cine pusë, këtë rinë. Ja, ja, mamam, to, ja. Hej, hej, kej martu moshtë. Kushtë e martu? Po mi më tjeti martu. Bledi, bledi, bledi. A i martu, ma? Bledi. Aldini, kë ka pa martu. E, mjetë pusë të ke faqë, hajde këtë faqë, hajde. Ule, ti një dhe një disaturë, ti. Ka shpiki keni gratë mërbun, po asho mërbun, pëse ka shpiki mërbun gratë? Aaaa... E thë përët, ti e në me Altini, ku më zbutu. Ule, Altini, është edhe marak, edhe... Kusha, Altini? Oshtë i ri, oshtë i ri. Altini. Bravo, dhe në kiti. Ja, bravo. Vito të kiti për Altinin jo. Ju dy jeni këtë faras, suë një gjohiq. Altin ti e meriton, Altin. Bolle, zene, bolle. Hini rrën që shtu pasi shohë që sa drisë. A të ju gjithë dhe është marë. Hini rrën që shtu. Gjama doni via via njështë Kosovë, njështë Shqipëria. Bravo, bravo. E o shtarë Kosovë, njështë Shqipëria. Pa ne i kam po flok të kuqë, unë të sema shë. Bravo. Shë ti kam po flok të. Pse je ka që pëthojnë shikusit të të one, pëthojnë pëse Serena është ka që pa tërpë, nuk i vjen morë, nuk o tërpë. Mos në shtaj ke po nonën edhe bobën. Ha? Ke dorë pa morë, kështu heqë. A thunë nëse kam po. Ha, mos t'i gjo. Si dhjet, i kam po t'i kësini, ka t'i këma ati të derë. Ha, dresh. Për pora kërë nga fonë tri, i zonë shme, ola. E kena zonë, për herë, ja të zhumë, ati kena një në herë. He, shpartën të ratuni me pas e shosh për pora? Pa që shë e mëre, kohoha, kemi farloj dashni një okona për të i rranë masaune, maskoshte. Maskoshte? Ka po. Ka lakbo që i përpora okonë më tele, sopi. A o që shto ajo? Në rohë kështo, kënë ka lakbo e s'ka e në rohë. E, edhe ti ke fri gru, no? A ta fro me qik ma shumë. Ja, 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 hajde, hajde, afro që usë të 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 Osa drik, ku i më osa drik? Shako të reja? Si, a bojnë TikTok live aja? Po, a vol kam vi. A për 10 vjet? Super. Hej, një me ja, po e vërshime që jenë bo në Dubai? Po pra, qa po ati? Që shena të putra të unake, fulla ti? Si, a kanë hongër, a s'kanë hongër, a? Po dhe? A kanë hongër... A mund me vetë, a i kanë aki telefon me vetë? A kanë hongër muta, a s'kanë... Ma, a, shvici, a, ma, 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 ma. Qështë të ka thonë, hej, a mund shme vetë, a i kanë? Dhe, këtë marë ujnë muti, o zera, se me... Që ka pasë dojnë para fejnë, shto po mështë të provokujmë se zba. Du të me marë ranjonin, se me marë. Me marë ranjonin që është këshuve. Ta shuve mi herë, fejtë. Ti Dubai, na? Ranjonin që janë Dubai. I shopit. Se s'ka dhe vaj këtë e drejtë. Ja, ma Dubai, jo, bu. Unë e ku pas, to kër e murë vërshime që i murë, skenerojnë, thash skenerojnë. Marem, si ka morë bu të ratune se janë Dubai. Gë, kër e murë skenerojnë, thash skenerojnë, bu si Dubai. Thash e murë Dubai, nuk bu si skenerojnë.